Mëngjesërisht jemi në ABC-n e mëngjesit edhe në këtë të mërkurë të datës 14 korrik 2021 dhe ora shënon vetëm 8:13 minuta dhe do të kemi tani në dijet drejt për drejt profesor doktor Fadil Çitaku, i cili është profesori lidhershipit dhe inteligjencës emocionale. Mëngjes profesor, mirë se erdhe në ABC-n e mëngjesit. Profesor, mëngjes. Mëngjes i juve, krasitje me juve. Faleminderit për ftesën. Tani, unë nuk isha dëgjuar ndonjëherë profesor i lidhershipit dhe inteligjencës emocionale, që do të thotë ju, përveç se mund të jeni specializuar në këtë fushë, se këtë e kuptoj, ju keni mbaruar çfarë lloj shkencash? Mjekësinë, neurologjinë? Po, zotri Demi, unë kam bërë pedagogjinë e mjekësisë duke filluar nga bachelor, master dhe PhD, sepse ishte një domosdoshmëri e kohës atëherë, po është edhe tani. Dhe mos të flasë shumë për vetën time, po isha njëri prej të parëve në Evropë që i pata fut kësoj fushë, derisa në Kanadë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi departamentet pedagogjisë të mjekësisë, medical education, në Evropë qalojmë shumë, dhe ndaj pata fut kësoj fushë, për ndryshe kam bërë investigimet në fushën e leadershipit, sepse ishte një zbrastir në atë kohë gjatë PhD-s time, gjatë doktoraturës, duke investiguar 6 shtete më të zhvilluara të botës, Zvicrën, Gjermaninë, Austrinë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadën dhe Mbretërinë e Bashkuar Anglinë, se çfarë kompetencash ju duhen liderëve të denje. Profesor, atëherë nëse ju në mënyrë shkencore vëzhgoni udhëheqjen e Shqipërisë dhe të Kosovës, me siguri unë të paktën vë një pikpyetje, u ka mbaruar adoleshenca apo jo, pastaj përgjirën më të ebë një jodu. Ashtë komplekse, do të thëtë jo vetëm në Shqipëri dhe në Kosovën, do të gjeronja në tërë botën, beri sa një flasim ju dhe onë këtu, rëziku maj malë që i kanosët botës njërzore, qenjes njërzore është vje pikërisht nga leadershipi jo kompetent, dhe unë nuk duat shkoj në, do më thonë, të individ të caktuar, asë Shqipëri, asë në Amerikë, asë Kosovë, por problemi është që nuk i kemi mësuar fare se qëfar janë kompetencat e leadershipit, dhe unë e bëj një krasim si kurse të flituronin nga Kosova, në falin nga Tirana dikon për shambull në Cyri dhe Anasiltas, asni nga ju nuk do të fute në një aeroplan nëse ai piloti ose pilotja nuk është ushtruar ta fluturaj atë fluturake ose ta menagjaj atë fluturake. Kështu që kemi probleme... Me këtë që thatë, i thatë tëra, do më thënë, e kuptuam, do më ka një anekdotë në Shqipëri që thuhet që me një avion po u thonin gjithë përfaqësuesit më të lartë të atyre që kanë fatet e vendit në dorë, avioni u rrëzua dhe pyetja është kush shpëtoi. Shqiptari. Po, për shpëtuan shqiptarët. Po, shpëtuan. Pak a shumë kjo. Atëherë, me gjitha nuk do merim me këta. Do merim, sepse ne mund të arrim në konkluzione vetë dhe unë vetë personalisti kam arritur gjitha përfundimet e duhura. Kjo është arsye që mu rrejnë gjysmat. Atëherë, neuroshkenca ju ndimon për të kuptuar zhvillimin e trurit të një adoleshenti, apo jo? Absolutisht. Absolutisht. Truri i njeriu është në zhvillim, në fazat e ndryshme të moshës, dhe veçanërisht ka një paradoks tu, sepse normalisht kur është i ri, trupi i njeriu dhe normalisht dhe truri i njeriu duhet të prodhojë në mënyrë maksimale pikërisht ato qeliza që neve na ndihmojnë për të qenë energjik, të gëzuar, aktiv, pse jo dhe edhe projektues, të zgjuar shumë më tepër. Por kjo nuk ndodh në fakt në sjellje. Si shpjegohet ky lloj paradoksi? Po, faleminderit. Truri ynë ne deri me tani nuk kemi ditur mjaft, ju them të drejtën, sepse kanë munguar edhe investigime, do të thotë skanerët e ndryshëm, por në 10 vjetin e fundit do të thotë dimi shumë a shumë për trurin tonë. Ka një plasticitet jashtëzakonisht të madhë, do të më thonë një afinitet të ndryshoj vetën e vetë truri, do të thotë derisa ne po flasim, ju dhe unë do të thotë pas kësoj interviste, truri juaj dhe imi nuk do tjetë kërë njëjtë. Do të thotë me zdo moment truri ndryshon. Dhe plasticiteti është sa ma e rritë të tjetë njëriju, do të thotë fëmiju është shumë kurios, si që keni parë dikon, ne kemi mësua mas shumë ti prej kur kemi lindur dherin në moshën
katërvjeqare, ju do të thoni u, çfarë është ajo, por janë operacione të ndryshme, do më thonë të folurit të ecrit e kështu më ronë, por me pas vje kjo mosha e adoleshencës, si që të këtë ju, do të thotë dikun prej ka 19 dhe 19 vite, dhe aty bëhen ndryshime jashtëzakonisht më dhe, dërësa nga fillimi, fëmijët janë shumë kurios të mësojnë shumë dhe sepse truri është disbrazët, themi kështu, por ka një potencial jashtëzakonisht madh që të mësoj. Natyra, Zoti na ka qitë kështu, dhe më honë të japë një trunë shumë madhë proporcional me trupin o shumë i madhë ku ka pëtësat të lindurit, dhe mëso, mëso dhe vetë mëso. Dhe dikur, dhe më honë, ka bëhet kënë ndryshim, ka mosha 11 vjeqare kur të fillon puberteti, dhe ne i themi, dhe më honë që ta thjeshtëzojmë, bëhet një krasitje e trurit. Dhe të thëtë ato sinapsa, ato ndërlidhe, cilat janë me triliona, disa zhduken nga to, sepse tani fillon që të bëhet identiteti ati fëmiju, do të thot, dhe bëhen edhe ndryshime të ndryshme, kjo krasitje, do të thot, aj, ose ajo ishi qenë se qëfar i interesant. Deri sa deri në moshën 11 vjeçare, dikun fëmiju ka mësuar diturit e përgjithshme, tani ndryshon, do të thot, dhe bëhet specializimi. Dhe këtu, sistemi shkollor, po dhe prindve, shpesher nuk ju dhe më honë ju konvenon, respektivisht ju duket dhe shkojnë në panik, thonë që, o, qka bët tani me fëmijën tim, dherit tani ishte shumë kurios të di, po tani vetëm disa drejtime po i interesojnë, kjo është, dhe më honë, fiziologi e trurit dhe do të thotë fëmiju, do në ta integroj trurin në një kahje të duhur, do të thotë në ato preferencat që ajo ose aj ka, dhe do më honë bëhet zhvillimi i me të eshëm. Të në më shkurt, do më honë, po të morëm një analogji si kurse ajo pema, do të thotë, jënë rritur degzat si femi, jënë rritur ato gjethet, dhe tani krastitën disa nga ato, do të thotë, që bëhet një specializim, dhe për atë dhe kanë preferencat e ndryshme, që jo do më zdashmerisht, do më thonë, përkasi me atë qëfar dënë sistemi shkollor, i cili në tërë botën duat thëmë si studiues i pedagogjisë e mjekësisë, është duke ja futur shumë këtë, që thëmë nga Shqipëria mesme, sepse nuk jemi duke shkuar me fiziologjinë e trurit, që çfarë intereson njeriut, por bëjmë disa, ku ta dionë, do më thonë thëmë, bëje ket, dhe ndaj i nërvikosim edhe këta adoleshentë. O mirë, profesor, gjatë këti procesit të zhvillimit trurit e ka adoleshentë, besoj që një farë kujdesi shtuar, apo një trajtim ndryshe, duhet jetë përshka këtë këtyre zhvillimeve që pëndodhin në trurin e adoleshentëve? Absolutisht. Qëfar shumë pytje me venë, na duhet të jemi shumë dërim dhe të ndëgjojmë. Të ndëgjojmë, të jemi kurios se qëfar pëdojnë ata, dhe të kemi shumë qasje në të mëhon dërim në të ndëgjuar se qëfar dojnë, të bëjmë pytje të hapura, pse të mëhon përferon këtë, se nuk po e kuptoj, dhe mos të ndihemi inferior, kur ata disa gjera mund të dinë ma shumë se sa ne. Pra ju thoni që sistemi arsimor duhet shkoj në bas të zhvillimit fiziologjik të trurit. Perfekt. Kjo do të thot që shkolla të paktën në vëndet e lindjes, ne kemi pasin... Jo vetëm në ato, edhe në Zvicër... Po edhe në Zvicër thoni ju, do më dhenë, aqë për tepër në Zvicër, sepse Zvicëra është edhe një shtetë militar, do më dhenë, ku adoleshentët duhet përbalojnë dhe me ushtrinë, do më dhenë. Me pjesëmarrje në, dhe më në pak njërës e din që Zvicra është nga shtetë më militare në botë. Të gjitha kjo disiplina, futja brënda një kornize, urdhërimi, përcaktimi detyrave dhe në kjo loj nga rkese, ne jemi mësuar ta perceptojmë si një gjëtë shëndechme që i bën mirë fëmijës për nesër pas nesër. Po ju thoni që jo? Kornizat është një të jemi një rol madhen, do më honë nëse nana dhe babaj është samaj qi, temi, do më honë truri punën shumë me frekuenca të ullëta elektriket, temi, sepse trurit i duhet energji elektriket punëj, dhe nuk e do zhurme në fare. Sa ma në panik të është mamaja dhe babaj, për shemull, ose mësusi, ose profesori, ose ku ta dion, aq me dëmshme është për zhvillimin e trurit edhe ty në adoleshencëve, ndaj duhet një mirë kuptim. Ju e cekët Zvicëran nuk duhet lasë këndre, po sa qërisht tani djallim është duke shërbjën në ushtrim Zvicërane, por është ne kemi për shembul depresionin më të lartë për kokë njeri ju nëse dëndë tëmë dhe jemi vendi ma zhvilluar në tërbotën, por e qesin atë si temi
Do më thonë, ja fusin me 3% të njerëzve të zhvillimit të trurit që gjithë duhet të jetë sinatrit. Në atyrë që, do më thonë, ata diso mund të ngojnë me atë presion që ju bëhet këtyre fëmijëve, po diso jo. Kështu që ne duhet qëmë të jemi koshien, tani janë diso institute dhe Zvicër, se të Amerikës e kështu më radhë duke pasër një qasje ma tjetër, sepse ne, nëse bëjmë kjo fiziologi, është natyrë, nëse ne punojmë kundrej trurit, do më thonë, shifet në këtë botë, për çfarë kemi lider jo kompetente aqë të dëbë në tërë botën, ku një virus i vogël të aberi lem shkret botën, sepse nuk kemi investuar fare në rritjen e inteligjencës emocionale, ku pjesa qëndrore trurit është ka të bëj me emocionet. Ne kemi shkuar, duke mësuar fëmijet me fakte në këtë pjesën prefrontale, që është shumë e mangët, thejmi, do më thonë, daja dhe fëmijet e shkret, nuk më të mësojnë asë shumë, se sa ne dëshirojmë ose dojmë, sepse fiziologia trurit është e atil, vetëm duke i përsëritur gjërat mëson truri, por e kemi anashkaluar pjesën dhe mëse të biologjisë të trurit. Këtë ato më shumë përgjësi, sepse e spjegoj trurin që 22 vite në arsimin e lartë në Zvicra. Profesor, duhen trajtuar adoleshentët si të rritur dhe a ka një ndasi mes adoleshenteve vajza dhe adoleshentët djemë? Po ka ndasi për kësaj përket edhe tajimeve të hormoneve, do më thonë testosteroni prodohet ma shumë të ka djemë për shemull, ku ka të bëj me një agresivitet pak më të lartë si sa të, por edhe trupi i femrave prodohet edhe testosteron, por në një mos ma të vogël, dhe anasil të zë trupi i idealit, në këtë të më një qëmënit prodohet estrogene hormone femrore, gjithashtu për në një sasi ma të vogël. Po, duhet të qasim të njëjtë, do të thëtë mamaja dhe babaj, mësu si rrethi, duhet të jetë të njëjtë për gjithë dhe ta kuptoj diversitetin. Kur ne kuptojmë diversitetin, sepse ta shumë nuk i kom numruar, por si pas media vëthonë që ndikon 7-5 miljard dhe 8 miljard njerëz në këtë botë, gjdo njerë nga ne është i veçantë dhe ka këtë diversitet. Dhe ne kur ta kuptojmë diversitetin, mund të kuptojmë edhe të atërinje matë maletë, ka të bëjë natyrisht edhe me genetikën. Tani, unë si baba, presë që djali ose vajzja ime të mendoj si kurse unë, ose mama gruja ime si kurse aja. Du vetëm shifet që fëmijët toni kanë gjysmën e gjenet nga gruja ime, për shambull, dhe gjysmën nga unë. Edhe kjo është një diversitet biologik që ne duhet kuptuar, dhe kur a e fëmi nuk do mendoj dhe nuk do bëhet si kurse unë ose si gruja ime. Dhe kjo është problemi, është një paraqykim i trurit tonë. Duhet bindesh veten që fëmija është ndryshëm nga ty. Absolut. Atëre, ne në procesin e edukimit, ose dhe të komunikimit, apo të nxënjes, duhet që të nisemi nga eksperienca tona, kur isha unë në moshën tënde? Jo, absolutisht jo, sepse ka ndryshuar, unë kam dhinë në drenicën e Shqiptaris, vendi maj vafën, jo vetëm në Evropën, por edhe në viset shqiptare, duke u të rënditur zërë nga luftrat, të shkatruar, dhe tani fëmijet mi kanë dhinë dhe këtu në Zvicër, dhe unë nuk mund të abej një atë krasim absolutisht, po edhe po të isha unë i lindur në Zvicër, do të thotë nuk mund të abej një krasim, sepse teknologjia që farë është zhvilluar në 20 vjetëtori në fundit, dhe më thonë është jash zakonisht drastike, kështu që nuk mund të bëhen këto krasime, po neve na duhet të mundohemi të, do më mundohemi të mësojmë sa është mundur për trurin. Problemi maj madhe është që ne nuk e njofim trurin fare, do më thonë nëse shumë pak. Fatë mërësisht kam pas bej profesionalisht me këtë, por tani ke mundësi që unë jam duke dhonë diso kurse edhe në gjuhën Shqipët që në 2 vite gjysëm në Akademinë e Shkencave të Lidershipit të në Zvicër që kemi themeluar para 7 viteve, që operojmë në gjuhën anglisë në 99%, por nga domosdoshmëria e kohës, po kam dëshirë që botës shqiptare t'i dhuroj disa ato është mundur e bazuar në 100% shkencë, sepse neve nuk duhet shitur shkumë për substancë, nuk duhet vrapojmë pas shkumës, por pas të lënave ma rigjide shkencore, vetëm ashtu mund të arrim për para, ta është njerës përshkojnë në për hanë, për dojmë shku me i pushtu gjitha këto me bo pushime në për planetet e ndryshme, dhe ne shesim shkumë ende, do të fëtë në viset shqiptare fatkesisht. Me jetë prof, ka diçka shumë interesante, sepse nëse do të silemi me këtë loj logike që ju thoni, pra, që duhet njëjmë trurin, duhet i përshtatemi, duhet pa dyshim, duhet ullim zërin e këshu me radhë,
duket sikur po japim një armë justifikuese sjelljes rebele të një adoleshenti. Ti e di që ai është më agresiv. Është qenie seksuale mbi të gjitha, shumë e pakontrolluar. Është pa kontroluar, themi në thojza, por e kontrolon vetën, e saj vetëm e tu. Ne të rriturit vetëm kemi frikë. Problemi është ajë që kemi frikë, sepse si tash është bërë një ndryshim drastik pas moshës kur të futet në pubertet, do të thotë, dhe të thotë ty jo, ajë do të thotë dikun jo, duhet të të mësohet të thotë dikun jo, dhe thotë jo në një environment, në një mjedis ku ka siguri. Do të thotë ma mirë është me thonë aty dhe nëmes jo, se sa të thotë dikuj ati pëndonësit ma vëmë. Për ati a du të mësohet të thotë jo dhe mos të nëmshtrohet, sepse gjeni, për nëmshtrohet gjeni, dhe fatkesisht, për thomë, me fatkesi, për thomë edhe njëherë, gjeni shqiptar fatkesisht është shumë i nëmshtruar, duke pas parasysh gjitha të luftra 500 vjetë ka rogë Turqia, me pas shkinia e kështu më radhë, po duat them që edhe ku neva në dhem që fëmiju thot jo është diçka pozitive dhe natyrisht që ne duhet t'ju ndihmojmë që etika të zhvillohet inteligjenca emocionale, të zhvillohet empatia dhe po sa qërish në këtë mosh ata mundohen të zhvillohen sepse shoqërimi me tjiret është jashtë zakonisht i madh. Në këtë mosh shumë rëndësi ka shoqërimi se sa do më me dëshirë shkojnë me shoqëri se sa me nanë dhe me babë. Bile dhe nga një herë ju vje keqë nëse dikush i shef me nanë dhe me babë, të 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 qojnë... Në mirë, një njeri si puna ime i cili nuk ka një orin as pak në fushën tuaj, por me kajsa digjon, ju jep një këshil dhe këshila e parë është diversiteti, duhet me pranu diversiteti. Dhe për gjirë të këti diversiteti, unë po të bëj një pyetje. Tere, si shpjegohet që të rinjë të ndryshëm, adoleshentë të ndryshëm, kanë sjellje nga më ndryshme, dhe gjithë janë agresiv, ka njerëz që janë më të qetë, ka bullizëm e styre, ka gik, ose peshkop, që i themi në Shqipë, e këshume rrallë, dhe mënë, si reagohet në gjithë këtë botë kajtë të ndryshme, sepse juve në e tha dhe në fillin bisedes, qëndra e kësaj botë e janë prapë këta, nuk jemi ne jemi vëzhgus të jashtë. Absolutisht. Kjo ka të vëmë me pjekjen e trurit, do të thotë trurit fillon me këtë pjesën e mbrapme, që është shumë primitive që ka të vëmë me frymarrje, me qarkullim gjaku të këtu, më rallë me pas pjesa dërmuse ka të bëjmë emocionën, dhe këtu qëndron qëllimi që problemi që ne nuk i kemi mësuar fare, se si të menagjojnë emocionët, dhe të kemi mësuar gjepurat të ndryshme, që nuk i vynë jetë fare, por nuk i kemi mësuar fare, nuk i din kërkushtë që farën emocionët, nëse shi që një vokabular, një fjallor të emocionëve, në gjitha gjumë të në ligjërën tri gjumë, dhe jemi shumë të mëngët, për shambull, sepse s'na ka mësuar askush. Po të shkojmë me shkurt, ka edhe një jo pjekuri tani, thejmi, biologjike, sepse kjo pjesa e frenimit prefrontale piqet dikun e moshën 25 vjeqare. Nda edhe problemi sepse këta inhibitore do të disa substancat që vinë emocionet i kontrolojnë, ose thejmi do më hëllon që mos të shkojnë në një rëzik, ta rëzikojnë vetën dhe dikën tjetër, mungën dërin në moshën 25 vjeqare. Por sa më shumë ne dhe ma partë fillojmë që këtyre fëmijëve të ju mësojmë rrëth emocioneve, aq ma let është që këta edhe në këtë moshë që pëthëm që është e vështirë, dhe më honë edhe në nga shkenca e neurolidershipit pëthëm që është e vështirë, që me let ti menagjojnë emocionet, sepse ato janë këtu, edhe tërë të rriturit, të fëmijet edhe të adoleshentet, ne nuk mund ta amputojmë pjesën dërmuese të trurit, dhe më honë sepse është, po qështë është si ti menagjojmë emocionet, dhe ku mund ne ti menagjojmë emocionet, kur ne nuk kemi folur, kur rrëth emocionet, asë një shkollë nuk i ka mësuar, kur dhe mjetë asë një universitet. Unë ka marrë në këtë fushë duke investiguar lidershipin si tash, dhe pashë që nuk mund t'jetë kërkun lidership kompetent për pas një inteligjencë emocionale të avansuar. Daj edhe përmëndohem t'i shërbej botës në këtë fushë. Jedhe adoleshentët në përbalen pikërisht në këtë mosh, pa kur farë eksperiencë përbalen me seksualitetin, me faktin, ma dje dhe me homoseksualitetin, jo vetëm me seksualitetin, pra jo vetëm hetero, po dhe homo, dhe ndërko përbalen me gjitha veset e mundshme, duan, alkohol, drogë, dhe veset ju e dini që janë gogja të rejse për njeri, se po mos të ishim të rejse
nuk do i zbatonin gjithë. Pra, përballen me gjitha këto dhe me një lloj bote të çuditshme kështu me radhë, të pa njohur për ta, dhe ne duhet të ruajmë qetësinë teksa i shohim që ata përballen. Ka përshtypjen se kjo lloj shkence duhet të jetë më shumë për të rriturit sesa për adoleshentët. Jo, është para... Ne duhet të vrasim frikën tonë, një prind ka frikën. Po, absolutisht. Sa më shumë ka ai prind frikë, aq më shumë do transformohet edhe transferohet frika te ai fëmijë, sepse ne kemi këto neuronet pasqyruese që jetojnë. Dhe këtu nuk është lehtë natyrisht, ne na duhet që të fillojmë domethënë që t'i trajnojmë ta fëmijë gjithë që manjanohen ato veset që i ceket më larë, si bulizmi, alkoholizmi, droga, donë... Po si e më janon ata? Po në mënyrë, duke i sqaruar dhe më honë në shkollë... Sqarim do të thot edhe ndalim? Po edhe ndalim, po jo, sqarim do të thot t'i shem konsekuencat se qëfar janë. Dhe më honë ne duhet në shkollë që të ben kampanjat të ndryshme, njerës që i kuptojnë të gjera, sqarimi trurit, ata vetëm kur ta mësojmë për shambull trurin e tyre, dhe më honë gjitha këtu procese se si shkojnë, mund të reflektojnë ma shumë, dhe asgjës bëhet, sa ma shumë ti ta ndalësh, ta prohibosh diqka, aq ma kurios dhe tjetë ajo ose aj, dhe më honë t'ja mësuja soj punës, sepse këtu, si dhe mësë moqen adoleshentës që thamë, ata duhet të eksplorojnë, duhet, dhe më honë të mundohen të gjenë vetën, të gjenë diqka, dhe si thamë rrethi, dhe më honë, nëna babaj duhet që qënë, me kom po shëqërove, që fa po bënë, sepse rrethi ka një influenë shumat madhe. Jo do mësë dëshmërish dhe fëmija kona dohonën ose drogën ose atë alkoholin, por shpeshere morën vetëm tjenë në atë grupën. Kështu që duhet këtu psikologët e shkollave dhe mëhon të avancohen, duhet fiziologët e trurit e kështu më radhë që të investojmë, sa më për para. Unë kam thonë, kam bërë disa shkrime për 1600 ose ma shumë janë gjuhën Shqipe, që populli shqiptar nëse të në qëkom për para kombi duhet në dy gjera të investoj, në inteligjencë emocionale dhe në kompetenca të lidershipit që nga lindja e fëmijut, nëse dojmë të ecim për para. Nuk e kundështoj fare, keni erëzërnisht drejt. Profesor Fadil Çitaku, të falenderoj shumë për dëryrin a vëtësën e mëngjesit, për mënyrën e rrjeshme se si i shpjegoni, por në fund fare, unë nuk e do të nga ideja që për para se të eksplorojmë ne adoleshentët, duhet fillojmë të mundim frikra tona, dhe kjo nuk bëhet dot në teori, sepse ju më thatë që djalin e keni tani duke shërbyer ushtar dhe i farë frike dhe të kesh, i farë droje dhe të kesh, se kjo dhe tjetë instiktive, kjo nuk zotrohet. Absolutisht, ne kemi, vetëm me këtë përfundojmë, ne kemi shumë frikë njerës, moshat të ndryshme për lindjes dhe kjo dhe në ndihën, dhe mund, sepse do mund ta, dikush do të mund me vrastë një makinë në atë zebra crossing për shambull, por ne 80% e frikë, a dhe kjo është mirë të tregojmë shikuesve tanë, 80% e frikës që ne kemi gjithëherë nuk do të ndodhë kur, me ato 20% ne duhet t'ja dalim, edhe hermetikisht nëse mbyllemi, ato do vinë, do na vinë, vdekjen familje, do nga vinë, smundjen familje, kështu më radhë. Por, truri jonë permanent është në frikë, dhe këtë frikë, fatkeqësisht, liderët jo kompetent, e mbrehin shumë ma shumë, edhe në Zvicërën tonë, ma zhvilluar të botës, themi ekonomikisht, e si duash me shkollë në atonë kitonë, para 2-3 javësh, shumë mica votuan, që të kemi pesticide në ujë. Merë këti me mendo, më thënë që nuk indaluan pesticidet për farmer, dhe kjo është Trumpi morë dhe mëhon që idioti maj malit, temi kështu dhe mëhon që ka pos në president Amerika ka qenë Trumpi që deri ben dhe ishte edhe bëj kësi duft civile, por duke i friksuar njerës që përvje frika nga Meksika e votuan. Dhe mëhon, truri njeriut është shumë rëndësi është manipulohet shumë letë. Ndaj, sa ma të vëtëdishëm dhjemi që truri mund të manipulohet, aqë më koshjen të jemi dhe nuk e lëm vetëm që nga manipulantët ordiner të manipulohemi, sepse... E kuptoj. Dëmë, kjo është një situatë që përsëritet mbyrë ciklike në Shqipëri, përsëritet në... Kukudoj që të në Shqiptarët, në Kosovë, këshu me rallë, dëmë, manipulimi i mëndjeve njerëzore nga udhejgjës saktuar. Në tërë botën, po, vetëm edhe këtë falimderit shumë, unë thamë zdoherë që paradigma, dëmë thonë, e politikë berjes duhet rëmjësisht të ndrohet, paradigma e mësim dhenjes duhet rëmjësisht të ndrohet, paradigma e shëndecis duhet rëndësisht të ndrohet, sepse kemi të gjetura të mjaftushme, të truhet 100% të vërtetuar atani.
Po t'i epeshin paradigmat me koncesion, do i këshin ndruar këta, po nuk i ndruen se nuk kanë një leverdi ekonomiket. Falenderoj, profesor. Jumë duke folion e terbotën. Ju falenderit ju. Gjithë mirat, e kalof shmirë. Gjithë mirat në Shqipëri, gjithë mirat të Shqiptaria, gjithë mirat të njerëzimit, miru pofshe me suksese. Tungi dashur.